Debatet të mëdha janë ndezur lidhur me radikalizimin e të rinjve musliman nga Ballkani pas parandalimit që u bë atentatit në koncertin e Taylor Swift në Vjenë. Autoritetet arrestuan për atë rast një person të radikalizuar që u tha se ishte shqiptar me origjinë nga Maqedonia e Veriut. I pyetur se sa i madh është rreziku që të rinjtë musliman nga Ballkani të radikalizohen jashtë vendit, eksperti Robert Pickler thot se nuk e mendon në rastësi që të dy, si terroristi 2 nëntori 2020 dhe terroristi i dyshuar i 7 gushti 2024 janë shqiptar nga Maqedonia e Veriut. Por unë do t'isha shumë i kujdesshëm dhe nuk do t'a bëja rrezikun e radikalizimit dhe terrorizmit si fenomen të diasporës shqiptaro-maqedonase, nënvizon ai. Komuniteti shqiptar nga Maqedonia e Veriut është shumë i larmishëm dhe shumica dërmuese muslimanëve shqiptar nuk duan të kenë asnjë lidhje me pikpamjet radikale dhe të dhunshme në emër të islamit, thekson eksperti. Sipas Pickler, propaganda e predikuesve islamik të urrëties hedh rënj më shumë tek personat që i konvertojnë zhgënjimet më të mëdha në refuzim dhe urrëtie, teksa u ofron atyre pranim në një atë të ri dhe të pashenjtën, ja bashkangjit mënyrës perëndimore të jetesës. Antropologu historian shprehet se Ballkani si rajon ku përplasen veçanërisht forca divergjuese nuk është i përjashtuar nga tendencat e radikalizimit, ai veçon ish Jugosllavinë me historinë e saj të dezintegrimit brutal, ku etnonacionalizmi i përhapur, mobilizimi i miteve historike dhe nxitja kundër muslimanëve ka qenë e përhapur në qarqet nacionaliste ortodokse, dhe kjo, siç thot ai, ishte vendimtare për shpërtimin e luftës dhe përpasoi çojin në dëbime e deri në genocid.